I Lirmeta dhe Kastriot Islami vinë të dy nga radhët e herëshme të pësës, të dy kanë drejtuar më herë diplomacin shqiptare, por kanë qëndrimet të ndryshme kur vjen fjalla për pretendimin e John Bolton, që e ja faturoi politikës e Prishtinës dhe Beogratit i dene shkëmbimit të teritoreve mes Kosovës dhe Serbis. Nga studio e A2CNN, Islami ishte në një linjë me pretendimet e ishkë shqiptari të presidenti Trump. Nuk është Amerikan, nuk është i shpiz bardhë dhe nuk është i presidenti Trump. Kjo është një qështje midis Thaqit dhe Vucic. Dhe, naturisht, kjo është me preardhe nga Vucic, dhe është normale, dhe ka prapasaj një skem tjetër shumë më të rëndësishme atët të, të sërbis madhe. Por edhe Thaqit, si pas Islamit, ka interesin e ti në këtë qështje. Në fjallë ka pasur edhe një halë shumë të madhë, si që mund të këtjen do është a kjo e gjukatës hages. Nga në tjetër, presidenti Meta i njëroj i deklaratat e Bolton, kur u pyet nga 200 nënë bi autorsin e i së shkëmbimit të teritoreve. Diplomatsin e shfrydzoj edhe në përzgjedhjene fjallëve. Artëmja e Kosovë dhe artëmja e Serbisë duhet jetë në bashkim në Europianë, nuk besoj se Balkani ka nevoj për zgjidjet vjetra balkanike që kanë të se sa shume shkatrojnë të artmen evropiane të këti rajoni. Në një intervjist televizive, John Bolton u shprese ideja për shkëmbimin e teritoreve egzistonte që në vitin 2018, por më që të ishte shpikjeti duke a faturuar atë Prishtinës dhe Beogradit.